Spitali i Kukësit të ri u bë i madh, komod për kohën, atëherë s'qe problem ujë me pi dhe s'e thirrëm kurrë nevojën. Po kur Kukësi u zgjeru, u bënë shumë lagje që duan ujë, në katin e pestë vështirë me shku, s'i shkoi mendja as kërkuj. Dhe në vitet e tranzicionit gjendja u rëndu më keq, vërtet u ndërtua raminacioni, po për ujë keq dhe më keq. Shumë pak ujë në spital, gjysmë ore pa presion, sanitarët vunë radhë, kush mbush ujë ai fiton. Këto ditë një çudi, morëm vesh se një pus u hap, me i vu filtër dhe me e pi, populli thotë është fat. Emiratet e Bashkuara, si gjithmonë për Kukësin tonë, mbi 100 metra kanë shpuar, ja që ujë sot gurgullon. Shpejt ndoshta ujë do të kemi me presion dhe pa orar, po këtë pus po e themi, siç thot populli, pulë në trarë.